Ah, shkjo e... Pacienti do të. Pacienti, ja? Ka marru operacioni, apo? Jo do të, sa ka arë. Shofur. Nuk to. Atere, si të shofim, kemi të bëjmë një rast që ka probleme kardiologjike. Kështu që, Jo dhe, një minutë. do të. Duhet të reagojmë me i herë, sepse smundit kardiologjike janë më të rrezikshme. Doktor, më fal. Ka thjesht apandicit. O, nisi ti nga kjo? Mirë, shohim dhe zemrën e, pse, çka ka zemrën? Ky duket i errë. Që ka dhe zemrën, keq. Apo jo? O doktor, Ha? unë vetëm pak di me barku kam. Vetëm pak dhime barku. Nese, kemi një pacient që ka problem apendicitin. Unë mendoj të vazhdojmë direkt me procedurën. Ma që... Si pak bisturin. Oh! Doktor! Qa kemër, qa kemër? Duhet t'i bëjmë anestezinë. Për era rrëj, këtë mutë. Në bë anestezia me sekonda. Ha, njerë, ha? Pa na tregove ti, si bëhet. Shima je. E zunin jes papa nuk e zuni me atë mrotullën. Çka ka bërë Robi, ja? Robi s'do, s'do. Vazhdojmë çik me procedurat. Më jepi çik bisturin tash. Doktor, U qira mrena. doktor, duhet të heqim shpejt, për pas në hemoragjia. Po e diti që s'ka ne gjëve dhe me jalon mrena? Po e diti që ajo gërshona që i ra ti mrena që i ka ra këtu në apendicit, është komplet i nox ajo, e ka mërë vetë një talion? Plus, e diti një shoku tim i erë, ja ka lënë, ka më qa ka kjo, në qëmine të nëzirë gjak kjo, që të sohë e drejsh. Një shoku tim ja lënë tru vetë i vidë, këtu, se i shkode me i neuron. Pra ne po them, vetë se ka malë se e bezdis në raport, ajo pip, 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 sa e që të kaloj. Do t'ja ishim, ose më t'a prish ty. Gërshërë të lutem, ky ishte rasti pa shpresë. Me pash që kur erdi. Nuk u bot. Kot me thot. Po jo mor doktor, jo. Diploma nuk blihet, fitohet.